Emocionuese sot në Shkodër për ju, për publikun dhe për gjithë amatorët e voleybollit. Fitore ishte emocionuese, për mu e rëndësishme që luajtëm si të barabartë dhe më rëndësishme sepse ekipi im po ndërton mentalitetin e fitusit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo ndeshje nuk është na çon në vend shumë përpara, por është një ndeshje që ndikon për ndërtimin e të ardhmes. Me besim se ne do t'ja dalim futen anë katëshe. Përsërisht, kënaqur me grindën që skuadra prodhoi sot ndaj një kundërshtari të fortë siç ishte Partizani, një kundërshtar që keni humbur ndeshjen e parë në Tiranë. Një rezultat thellë. Unë i njoh rezultatet e vajzat mia, e njoh domethënë ku i kanë limitet. Me Tiranën kanë luajtur më mirë, shumë më mirë, Tirana ekip shumë i mirë dhe e mundën. Kisha shumë besim se do ta fitojmë këtë ndeshje, po deklaratat nuk bëhen para kohët, por më mirë të flasim fushën e lojës me rezultate. Çfarë personi më tepër në fitoren sot në lojën e skuadrës? Në lojën e skuadrës vlersoj punën e gjithë vajzave në tërësi. Luajti ishte pa përballueshme Amara Williams, Ashner outsiderit më të mirë në Shqipëri. Sot për sot që ne kena futë vllaznia. Fitoj eksperienca e Tucit, sepse në pikë decisive ajo i mbylli me sukses. Fitoj edhe eksperienca Zhivanit, e cila ishte në mbrojtje shumë e kujdesshme dhe tregoj me eksperiencën e saj që jam aty ku duhet te ekipi. Ku duhet dhe kur duhet. Objektivat për momentin është punojmë fort, se kena një shfutje, një mujore, që gjatë ti muaj të punojmë edhe nga përgatitja fizike, por edhe me rriti fje lojen taktike me ba pak mot në likume për dirë sa në e kina elementet. Kërko përsërish gjatë kësaj për ju, e nuk ti bashkojt do një element skuadrës? Si kur të na bashkojt një lojtare opozit, skuadra jonë do të hite me pretendime në kampionat, do të vazhdo të kampionatin me shumë pretendime, jo vetëm për katëshën. Përsërish ka fitore, për kërë shkonë më tepër, për kam përësërish që motra ju e ishë vëllisa e vlasnit dhe kontarës Mirela Djeta, Mirela kështë në tjendin të kishë sot? Po, po nga ana profesionale në takon t'ja dedikoj të parën vajzave dhe dyten motër steme që sot kishtë datë linjen dhe është një nërë voleybolliset më spikatur atë vlasnisa të ekipit kombëtar. Jaroj ditë linjen atë faleminderit që ma dhe mundësin. U bafti që në vjeqe. Ajo e përrejtoj të për drejtë në ndeshjen dhe ishte shumë e entuziasmuar. Është shumë më lehtë me lujt në fushë se sa me ndjek ndeshjen nga jashtë. Unë e kuptoj emocionet që ka kaluaja, që ka lejuar për çdo ndeshje. Ju faleminderit gjithëve ju për mbështetjen dhe për transmetimin direkt që i bëri ndeshjes tonë. Ju faleminderit. Faleminderit.